Në kuadër të ditës ndërkombëtare të diversitetit kulturor, Drejtoria Kulturës Shkodër në bashkëpunim me nxënësit e shkollave 9 vjeçare përmbyllën konkursin për pikturat më të mira. Tre çmimet e para u vendosën përgjatë aksit Shkodër-Velipoj, sipas specialistit të DRKK Petrit Bilali. Zgjedhja e këtij aksi ka të bëjë me sloganin që Ministria e kushton kësaj dite, zhvillimin e turizmit nëpërmjet kulturës. Sot është dita e finalizimit me fëmijët dhe mendoj që është pjesa e kënaqësisë të fëmijëve, si më thonë, se ata u impenjun për trashëgimin kulturor, e reflektuan për trashëgimin kulturor dhe tashmë është pjesa e kënaqësisë, ata do të kenë një punim tyni në një aks kombëtar në pikturë morale. Përzgjedhja e këtij aksit është që me evidentu edhe impaktin që trashëgimia kulturore mundet me pas në turizëm. Dhe jo pa qëllim janë përzgjedhur grup moshat e fëmijëve që janë në rritje, që vjen që nga klasa 6 deri në vitin e parë të shkollës mesme. Përmes kësaj dite, UNESCO dhe vendet anëtare të saj vazhdojnë të promovojnë rritjen e ndërgjegjësimit për marrëdhëniet mes kulturës dhe zhvillimit ekonomik të një vendi, si dhe rolin e teknologjive të komunikimit në këto marrëdhënie.